لنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وكل ضلالة في النار. داشو ليزر Sonte do të lasim për dashuri për hirë të Allahut. Autorë të rap, fadlu l'hubbi të Allahi vë l'fakku alejhi, po i alamu rëgjuli me një hibbuhu, ennehu një hibbuhu. Po ma dhe e kulu, men a alamahu, ahadunahu një hibbuhu. Dashuria për hir të Allahut. Nxitja për dashuri për hir të Allahut. Kur njeriu e do një tjetër, është e mirë që të thotë se unë të dua për hir të Allahut. Kurse ky tjetri, siç do ta mësojmë inshallah taala, ja kthen, e habbeke alladhi ahbabtani lah. Të dashur Allahu, për hirë të cilit më këtash. Ose më do. Ose këte këte nga rëjnë. Allahu i lartuar thot në Kur'an Muhammedur Rasulullah. Për lëvina ma hu e shidda u ale l-kuffari ruhama u vejna. Muhammedi është i dërguar i Allahut. Nërsa ata që janë me të, janë të ashpër kundër kafirave dhe të mëshirshëm me njëri tjetrin. Kjo është cilësia besimtarëve. Besimtarët e mirë janë të ashpër me kafirat dhe mëshirëshëm për njëri tjetërën. Ata tregojnë thjeshti për besimtarët dhe tregojnë fort ndaj kafirat. Siç ka thënë Allahu dhe në një ajete në Kur'an, ja ayyuhal ladhina amanu men yartadda minkum an dinih fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin 'alal mu'minin
أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. قبت بعد وشربوهت بريوش نفيا لتذي صلى الله عليه وسلم تنيرز شي دو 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 شيان تيشت dhe zemër but në besimtarët dhe krenar e të ashë për kundër shahirave. Ata luftojnë në rrugë në Allahut dhe nuk i frikësohen pajtimit të qërtuës dhe. Kjo është mirësia e Allahut të qilin a i a jetë kujtë të dojë. Atëherë besimtarët të regojnë thjeshtime njëri tjetërën, janë zemër but, të duan njëri tjetërën, të regojnë më shumë njëri tjetërën. Nërsa ndaj shahirave janë të ashpër, besimtari është i mëshirshëm me muslimanin me vllajën e tij dhe i ashpër kundër kafirave. Muslimani qesh, buzqesh, tregon mëshirë, thjeshtësi me besimtarët. Në anën tjetër është i vrentur dhe i ashpër kundër kafirave. Po normale, kundër kafirave të cilët mundojnë, lëndojnë muslimanët. Ose që i ka dëbuar, muslimon dhe feja Allahu të fërë më të ala. Gjithashtu Allahu ka thënë në Kur'an, ja ju në nëbi u jahidi në kufarë vë në munafiqinë, vë zhlu vë alejhim, o profet, bëj gjihad kundë shafirave dhe munafikve dhe të regohu i afër kundë tyre. Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, një hadith të vërtet ka thënë, مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. شمغي بسم داربن داشورين بنيوري تيترين وزمشورين جدوكين بنيوري تيترين زمديا لكشار ديا تكشار ديا جدوكين بنيوري تيترين janë si një trup. Nëse pjesë e trupit ndjen dhimbje, atëherë dhimbja përhapet në të gjithë trupin. Dhimbjen e ndjen i tërë trupit. Kështu janë besimtarët, e duan njëri tjetrin, kanë mëshirë për njëri tjetrin, ju vjen keq për njëri tjetrin. Tamam si një trup, si pjesët e një trupit vetëm. Allahu subhanahu wa taala pra i përshkruan shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam këtu dhe thotë se ata janë mëshirshëm njëri tjetrit të ashpër kundër kafirave. Duke vazhduar përshkrimin e shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë ajet Kur'anit Allahu i lartësuar thotë: "Wal ladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana." Ti vren ata duke falur namaz në rrugën e sejdës. Ata kërkojnë mirësinë e Allahut dhe kënaqësinë e Allahut të lartësuar. Mirësitë e dynjës dhe mirësitë e ahiretit, mirësitë e dynjës dhe mirësitë e ahiretit. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Shenjat e ibadetit, shenjat e sejdës vrehen në fytyrat e tyre. Në fytyrat e tyre ata kanë shenjat e sejdës. Ka thënë Abdullah ibn Abbas është esem, është paraqitja, është sjellja. Ka thënë sa dietar tjerë është kushuu e tawadhu, është përulshmëria dhe thjeshtësia. Dikush ka të parë të këtij ummeti ka thënë inna li ta'ati nuran fil qalbi wa diya'an fil wajhi wa sa'atën për rizqi, wa kuvëtën për bedeni, të të ibadeti, puna e mirë, si që është në mëzë dhe tjerë, tjelë dritë në zemën, e bon zemën të dritë, shkëllqim në fëtyrë, bollëk në mjetët e jetesës, fuqi trupore dhe fizike, dashurin zemën të njërë, është fjara për jetë të njërë. Në anë atjetë, gjunahë i shkaktonë, nëzirje të zemrës, erësim të tyrës, vështësin kushtet e jetesis dhe mjetet e jetesis, barëfërim, mëmim, në fjallë. Dopsi trupor, dopsia trupore vjen në gjinahët.
dhe urrejtje nga njerëzit e mirë. Njerëzit e mirë e urrejnë njeriu në keq. Ka thënë Uthman ibn Affan, Allahu më shiroft, ma e therrë ahadun sharirëtën, illa e zharaha Allahu ala safahati vëgjhi, o thelatati lisanu. Nuk ka njeri që fshehë diçka në zemën e ti, përveç se Allahu lartuar ka me e shfaqur në fytyrë dhe në fjalët e gojës. Çdo që njeriu të fshehë në zemër, ka me e shpërshem dikush, nëse ka smirë, haset një, për një tjetër, Allahu ka me e shfaqë në fytyrë dhe në fjalët e gojës. Nëse një person për shembull është me një madhë, në shfaqet në fjalët e gojës e ti dhe nga sjellje e ti. Nëse njëri ka hipokrizi në zemër, do shfaqet kjo gjë. Nëse njëri është tirak, i bën punët për shtirje, për të dukë, për të sy e faqet botës, do duket diçka e tillë. Pra nuk ka njëri që ka një karakter, ka një sjellje, ka një ndjenjë, diçka që e fsheh në zemër, vetëm se ja u merr, ka me ja shfaq Allahu subhanahu wa ta'ala. Shokët e pejgamberit shenjat e ibadetit sejdës i kishin fytyrat e tyre. Duftin fytyrat e tyre shkëlqenin, ishin dritë. Ka thënë Imam Malik ibn Anas, Allahu më shiroft, thot, në ka ardhë transmetimi, se kur kanë hyrë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në vishet e Shamit, në Sirinë e sot më më tjanë, trit e kryshterë, Ta, kryshterët thanë, këta janë më të mirë se në shokët e Isajsh. Dhe thënë, vetëm nga shkëllqimi që kishin të tyrë shokët e Muhammed, ose në lemë gjallin respekt dhe e boni njëri unë për vete, se kështë e dhonë Allahut dritë, shkëllqim dhe fytyrat e tyre, në ibadeti që bojnë për Allahut, për ullje që kishin për Allahut të fërë tala. Ti mehu, ti vëzhuhim, min eferit të gjuhë. Dhelike me thërëmën për të ura. Kështu përshkruajnë ata në Teurat. Shokët e pejgamberit janë përshkruar në librat e mëparshëm. Kështu që përmendë Allahu në sa jetë janë përshkruar në Teurat. O me thëluhum fil injili, ke zërin akhrëgje shatëhu, fa azërahu, fa stagla dha, fa stawa ala suke, ju rgjibu zurraa, li e gjithu abihimun kuffarë. Nësa, Shembulli i tyre në Injilët është si bimët të cilat ndjerin stilizat e tyre. Ka pemët dhe bimët ndjerin një filiz tjetër. Kanë kërcelin e tyre. Dhe një bim tjetër që del dhe më thënë pran tyre. E pasaj kjo bima tjetër, forcohet dhe mbahet nga bima e parë, sepse furnizohet me ujë dhe mbrohet nga kërceli nga trungu i pemës dhe bimës e parë, deri sa qizohet. E pasaj bimët shumohen. Dhe me bëjë me i paracitjet bukur dhe mrekullushme, e cila ju pëlqen buqve, i mahnit buqit. Kështu janë dhe shokët e pejgamberit, a.s. Ata në fillim të kanë qenë pak, po pastaj janë shtuar, janë forcuar në fejnë Allahu të lartuar, dhe Allahu i ka shtuar edhe i ka forcuar ata me qëllim që të inatos me ta qafirat. Qafirat inatos e me ta. Ky ajet të regon sa i që urren shokët e pejgamberit, do në kufër. Pse? Sepse Allahu i lartësuar thot që ne i kemi, do në kjo është kuptimi ajet, i kemi forcuar dhe fuqizuar shokët e Muhammed a.s. për të inatos me qafirat. Kështu që kush urren shokët e pejgamberit, kush i natoset me shokët e pejgamberit, ai ka një ndjenjë qafirash. Ai është në rrugën e qafirave. Dhe kush i urren krejt shokët e pejgamberit apo shumicën e tyre, ai është qafir. Allahu na ruaj. Si thohet nga ky ajet i Kuranit, sepse janë qafirat ata që urren shokët e pejgamberit. Dhe janë qafirat
ata që Allahu i natos, i natos me shokët e pejgamberit. Kështu pra, shokët e pejgamberit qenë pak dhe pastaj ushtuan, ishe dhe dogo dhe pastaj ufuqizuan. Edhe këj mes po kështu është i përja ti, muslimonet të tonë tonë janë dogët, po muslimonet dështohen, do fuqizohen, të akën e muslimonet e mirë. Edhe pa dëshim që do të mafosen, do të inatosen me ta qafirat pastaj. Allahu ka me inatosen me i helmuar qafirat me shtimin dhe fuqizimin e muslimonve. Edhe besimtarit, në fillimet, mund tjeti dogët, për pastaj merë dituri, rënjosën fejnë Allahut dhe bohët i fort. Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima. Allahu latuar u ka premtuar atyre cilve kanë besuar për tyre dhe kanë bërë punë të mira, falje gjunahesh dhe shpërblim ma. Ky është shpërblimi që Allahu latuar ka përmendur për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është dëshmi e qartë për gradat e larta të shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ata që ecën udhën e shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe fitojnë këto mirësi, kush dëshiron që të fitoj mirësit e Zotën, këtë dyjo dhe në botën tjetër, që Allah t'ja farë gjinahe, dhe t'ja jakë së blimë e mirësit madhe në ditë e gjukimin gjenet, let ecë në udhën e shokët pejgamberit, sa Allahu lartuar, i ka lakdruar ata, dhe Allahu lartuar, ka tuar për ta fale gjinahe dhe shpërblim të madhe. Po pa dyshim që shokët e pejgamberit, alesatun selam, janë farët. Ata u kanë parapritë tjerëve, ata janë më tosë dhe kanë gradë më të lartë tek Allahu subhanahu wa taala se brezat e tjera të cilat vinë pas tyre. Mas këtij ajeti, autori ka sjellë ajetin e surës Hashr, kur Allahu lartuar thotë: "Walladhina tabawwa'u ad-dara min qablihim yuhibbuna walladhina tabawwa'u ad-dara wal-imana" يحبون من هاجر إليهم والذين تبوأوا الدار من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في أنفسهم حاجة مما أوتوا والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في أنفسهم حاجة مما أوتوا الله تعالى أفضلهم أنصارت Kush janë ansarët, janë besimtarët muslimon, banorët Medinës, të cilët i besuan pejgamberit a.s. dhe e përkrahën ata. Ata janë bitë e Ausit dhe të Khazrejit, pisi Aus dhe Khazrej. E morën emrin ansar, edhe se ma përpare nuk quëshin shumë, për shkak se ata ndihmuan pejgamberin, ata ndihmuan fenë islame. Prandaj morën emrin Ansar, që do thot ndihmës. Ndihmuan fejnë Allah dhe morën të emrë. Allah e ka lafdua në të ajetë Kuranit. Ka thënë, Walladhina tabawwa ud-dara wal imana min qablihim. Në fakt, konteksti ajetit fletë për ndarjen e plaçkës të fituar pa luftë nga qafirat. Plaçka që fitojnë muslimon nga qafirat ndahën dy lloje. Plaçka e fituar me luft dhe plaçka e pasit e fituar pa luft. Plaçka e fituar me luft, mas i hiqet për saj një pesta, e cila ju ndahet për 5 kategori që i ka përmendur Allahu në surën e Anfal, 4 pesta të tyre u ndahen luftëtarve. Ndërsa plaçka e luftës e fituar nga qafiat pa luft, ndahet 5 kategorive që domethën i ka përmendur Allahu në surën Hashr, ku përmend domethën ma afa Allahu ala rasulih min ahli al-qura lillahi wa lirrasuli wa lilqurba wa lisabil ul masakin wa ibnis sabil wa ibnis sabil kay la yakuna dulatan bayna al-aghniya'i minkum wa ma ataakum al-rasul fakhudhuhu wa nahakum anhu fantahu. Ka përmendur për Allahu dhe dërguar e tij domethën interesin e përgjithshëm muslimanëve. O dhil qurba Parafisë e pejgamberit që janë Benu Hashim dhe Benu Muttalib. Uel jetama për jetimet, jetim quhet janë të vejtit, të mijet të cilët u kanë vdekur për indrit. Dhe quhet të cilët dhe e sot arrinë mos të pjekurit. Uel me sakin të varëpret që në vëndën në bëjtarët, po mi sebi dhe ata që kanë betur në rrugë.
Allahu i lartuar ka bërë dhe ty që të shpëndahet kështu plaçka e fituar pa luftë me qafirat, në mënyrë që pasuria të mos qarkulloj vetëm ndërmjet qafirave, më falni, në mënyrë që pasuria të mos qarkulloj vetëm ndërmjet pasurve, por tu i bëhet pjesë edhe të varfërve në pasuri. Kejla e kune dhule të mbejnë në agni, ja imin kumë. Oma ata kumë rrasullu fë khudu, atë që aje bi dërguari, merëni. Oma në hakuman hu, fëntahu. Dhe atë që u andaloni dërguari, hitni dorë prej saj. Ky ajet të regon qartë sirë se duhet marrë për basë për rejtë Muhammed a.s. Vëtë të kullahi në Allah e shëllidu në rekab, kjeni frikë Allah, sa Allah e rrëtu e kam dëshkim të rejtë. Pasaj thot, lillë fukara il muhajgjerin në lëdhinë në khrygjur min djarin më amarim, jelë të gune fadla min Allah i rrëdhuana. Në plashkën e fituar pa luftë të qafirave, ju bëhet pjesë edhe të varëpërve muhajgjerë. Dhe më thënë, ju jepet edhe të varëpërve të muhajgjirëve. Muhajgjirët kush janë? Musliman që është përngurë nga Mekka dhe u vendosën Medina. Ledhine prapë në plakshën e fituar pa luft, ju bëhet pjesë edhe muhajgjirëve të cilët u dëbuan nga vendi i tyre, nga trojët, nga bisët e tyre, përshka kësa ta kërkonin mirësinë e Allahut në të dynjë dhe kënaqësinë e Allahut ditën e gjykimit. Yaftahun fadlan min Allah wa ridwana wa yansurun Allah rasula. Dhe ndihmojnë Allahu me të dërguarit e ulaika hum as-sadiqun. Ta janë njerëzit e qiltë. E pastaj ka folur Allahu për ansarët. Pra në plaçkën e fituar pa luftë prej qafirave që quhet fej, ju bëhet pjesa e ansarëve, të varfërve të ansarëve. Të cilët kanë banuar në Medinë para muhaxhirëve, kanë pranuar Islamin dhe janë bërë besimtar para se të shkonin muhaxhirët nga Mekka në Medinë. Kanë dashuri për muhaxhirët, fibune men haxha i lejmë, kishin dashuri për muhaxhirët. Dhe kjo është argumenti që ka si, si për këtë arsye ka sjellë autori ajetin, sepse ansarët i donin muhaxhirët. Kështu muslimanët duhet të ta duan njëri tjetrin. Ansarët i donin muhaxhirët, ka thënë Allahu yuhibbul haxha i lejmë. Ata i duan muhaxhirët. Wala yajiduna fi anfusihim hajatan mimma utu, dhe ata nuk kanë smir për pasurit apo të mirat që u jepeshin apo ju ndaheshin muhaxhirëve. Kur shkon profeti në Medinë, muhaxhirët nuk u strehoheshin. Sa dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vazori muhaxhirët dhe ansarët, dhe muhaxhirët u strehuan tek ansarët. Secili për ansarëve që kishte mundësi, do të merrte njëri nga muhaxhirët në shtëpinë e vet dhe do ndante, do të jetë edhe prej pasurisë së tij. Kështu që ansarët ndanë shtëpitë dhe pasuritë e tyre me muhaxhirët. Pasi profeti sallallahu alaihi wasallam mori, fitoi viset e Benu Nadhirit. Benu Nadhiri ishte një fit që futësh. Ata u larguan nga Medinja. Dhe viset e tyre do andan dhe profeti shoveti. Profeti u thotë ansarve, tani si të dëshironi, thotë. Nëse dëshironi, tokat e Benu Nadhirit po andajmë edhe juve, edhe muhaxhirëve, por ama muhaxhirët do të vazhdojnë pastaj të banojnë shtëpijat tuaja, kënë pjesë të shpia tuaja dhe kënë pjesë të në tokat tuaja. Në të fundërt, po andajmë tokat viset e Benu Nadhirit të muhaxhirëve, edhe nuk do kënë pjesë më ke shpia dhe ke tokat tuaja. Ansarët ranë dakord që muhaxhirët të mirin, këti mirin kretë viset e Benu Nadhirit dhe atët më të mërë gjë fare. Rëndet e Allahu e la e gjithu në fje, në fuse e në hadet e mimba u të ata nuk i kanë smirë muhaxhirë për ato që a profeti sallallahu alaihi wasallam. U ju thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Dhe përveç kësaj, ansarët u japin përparësi të tjerëve edhe pse kanë nevojë vetë. Ansarët edhe pse kishin nevojë vetë për diçka, u japin muhaxhirëve. Dhe vetë ndoshta mbesin vetë, domethënë pa ta. Ose për shembull, diçka që e kishte nevojshme për vete, një ushqim, një pije, i japin një tjetri dhe privonin vetveten. Dhe kjo është sjellja e altruizmit. Të kesh diçka
që të nevojitet dhe të japësh një tjetri e të mbetesh vetë pa ta. Kjo quhet altruizëm. Kjo është forma më e lartë e bujarisë. Kjo që përmendet në këtë ajet të Kuranit është edhe më e arritur dhe më e madhe se ajo që përmendet në ajetin tjetër ku Allahu i lartësuar thotë: "Wa yut'imuna at'ama 'ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira." Ata ju japin ushqim edhe pse e pëlqejnë të varfërve, jetimve dhe robërve. Inna ma nut'imukum li wajhi Allah. Ne ju japim ushqim vetëm për hir të Allahut të Rrezikuar. Njeriu, ajo që përmend kuptimi i këtij ajeti është që njeriu jep diçka e pëlqen, por përsëri e jep. Të japësh diçka që e pëlqen është gjë e mirë. Por akoma më mirë është të japësh diçka që e ke nevojshme për vete. Të duhet për vete. Ja jep një tjetër dhe mbetesh vetë pa të. Kjo është edhe më e madhe dhe më e mirë. E prandaj për shemb, Ebu Bekr as-Siddiq radhiyallahu anhu ka qenë njëri nga zaburra. Ka thonë, edhe kur solli pasurinë e vetë, solli ke i dërguar Allahut. E prodh gjithë pasurinë ke i dërguar Allahut Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe e pyeti profeti, çfarë ke lënë për familjen tënde? Qala abqaytu lahum Allahu wa rasuluhu. Ka kam lënë për ta Allahun e dërguar e tij. Ky është altruizëm. Ikrima ibn Abi Jahl, Ikrima, në një nga lutra se pranoi Islamin më pas, dhe kur ishte në një luftë, në xhihad në rrugë të Allahut të rrugëzuar, i çojnë ujë për të pirë, ishte ngrahmë të fundit të jetës. Tha, jep një shokut tim, tha. A ishe shumë jetë, ishe në këtë shumë jetë, jep një shokut tim, tha. Shkojnë për të jetë në shokut të ti, a i thot, jep një ati që është pranë. Ku shkojnë ke këtë jetë që ishe pranë, a i kishe vdekur. Pas ta këthejnë, preke kërë shkojnë ke a i dyti, edhe a i kishe vdek, shkojnë ke i krime kishe vdekur. Shikojnë, dhe thonë, altruizmi, se cilë për tyre, ja, dhe thonë, i dha për parti tjetërit kundrejt vetë vetës. Një hadith të sakt, të regohet se një burë shkon ke profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, oj dërguar Allahut, jam inni me gjhudun, oj dërguar Allahut, jam shumë i uritur. Profetit qonë haber ke familje vetë, e thot, a keni ushqim ta presim si mjësatur këtë njërit të rritur sonde. Njëzit e familjes i thonë profetit që nuk kemi asgjë. Kishin me qëfar të prisë. Shikoni pra në qëfar gjenjet vështirë ka jetuar profetit ynë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pasar profetit drejtojnë të shumën e tia, thotë, men një dhiku hadha e lejla, dhe kur do të marë si një safirë kitë njëri i sonde, njërë nga shumë të pejgamberit a.s. tha, unë i dërguar Allahut, e mori dhe e qënë shpinë, dhe i thot bashortës, i thot gruas, a kemi ushqim, a kemi vetëm për vete. Vetëm sa na mjafton për vete. Mirë pa. Vërit të flenë gjumë. Vërit të flenë. Që mos hanë ushqim. E dyta tha, bërë ushqimin gati, vendoste, edhe momentin që filloj miku me ngrënë ushqim, do të fikim dritën, dhe ne do të dojmë si kur e të thamë. Ndërsa ushqim dhe t'ja lëmë të hajmë vetën miku, së s'mi afton që të hamë gjithë. Edhe ashtu vepruan, ushqimin e hëngrim miku, ndërsa ata vetë e kaluan natën me barkun bosh. Në mëngjes, këj burë shkon nga Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam dhe profetit sallallahu aleyhi wasallam i thot, Lëkad ajib Allahu, au dhahik Allahu, min fania iku men lejla. Allahu lartuar është habitur, ose ka qeshur me atë veprimin e mirë dhe të bukur që ju e bat këtë nakë. Në përmendë për shkak këti burri, u shpalla e të kuran, vë ju thiru në ala antusihim, vë lau kjana bihim khasasa. Ata japin për parësi tjetërit, edhe nëse kanë vetë nevoj për diçka.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Kush fëton nga kopratia, nga makutëria, lakmia vetjake, kush fëton nga lakmia vetjake, ai do të shpëtoj, ai është prej të shpëtuarve. Në një hadith, profetës sallallahu alaihi wasallam ka thënë, iyyakum ma dhulm, fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyama, ruhuni nga padrejtia, ëndi, ëndi, padrejtia është arsye ditë e gjykimit, e pastaj thotë, iyyakum ma shuha, fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, ruhuni thot profetës sallallahu alaihi wasallam, nga dorëshërngimi, nga kooperatia, fa inna shuha, أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. كفراتيا كاش كاتروار قبل بارايوش كفراتيا يشتوري أتا كتا درني جاكون أنيو تيدرت كتا درني جاك ذاك تبانر حرامت آياتي شفين بس كتي آياتي أشكال الله والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا والإخواننا الذين سبقونا بالإيمان حرك شوكا dhe atë që erdhën pas tyre thonë Zoti ynë na fal neve dhe vëllezërit tonë të cilët na kanë rapri neve në iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu dhe mos lër në zemrat tona urrejtje, smirë, zili kundër besimtarëve dhe në mënyrë parësore këtu përfshihen shokët e pejgamberit alayhis salam. Kështu që kush urren shokët e pejgamberit nuk ka pjesë në plaçkën e luftës ose në plaçkën e fituar pa luftë, nuk ka pjesë në arkën e shëndetit islam, sepse tregohet qartë këtu për pesë kategori që përmend ajeti i Kuranit, muhaxhirët, ansarët dhe ata që i ndjekin ata me çmir, që ecën në ulët e tyre, rrugët e tyre i duan, nuk kanë çmir për shokët e pejgamberit, e besimtarët e mirë para ardhës, para rendës. E nëse dikush ka urrejt për shokët e pejgamberit dhe brezat e para të Muhamedit, atëherë ai nuk ka pjesë në plaçkën e fituar pa luftë nga e fituar pa luftë, pra nuk ka pjesë në Bejti Malin Muslimin, në arkën e shtetit islam, sepse kështu kuptohet nga këto ajete të Kuranit, kështu i ka shpjeguar ato Imam Malik ibn Anas, Allahu e mëshiron. E pra Allahu i lartuar i lavdron muhaxhirët me faktin se ata i lavdron ansarët se ata i donin muhaxhirët. Kur muslimanët duhet ta duan njëri tjetrin, duhet ndihmojnë njëri tjetrin, dhe kur muslimanët kanë nevojë për strehim, kanë nevojë për pasuri, këshillohet që ta strehojmë, të ndajmë pasurinë për me të, ta duam, ta ndihmojmë, siç mësohet nga ajetet e Kuranit dhe nga sjellja e shokëve të dërguarit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Tani do të fillojmë me hadithet që ka thënë në lidhje me këtë temë, e që është pra dashuria për hir të Allahut të lartësuar. Enes ibn Malik radhiyallahu anhu tregon se i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Thalath man kunna fihi wajada halawata al-iman, an yakuna Allahu rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah." Po an yakrah an ya'ud fil kufr ba'da iz anqadhahu Allah min kama yakrah an yuqtha fil nar. Kush i ka tri gjëra, ai do të gjej ëmbëlsinë e besimit, do të shijoj ëmbëlsinë e besimit, do të përsoset imani i tij. E para, të doj Allahun dhe të dërguarin e tij vetëm se çdo gjë tjetër. Të duash Allahun dhe të dërguarin e tij më shumë se çdo gjë tjetër. Kush do Allahun dhe të dërguarin e tij më shumë se çdo gjë tjetër, i jep përparësi kënaqësisë së Allahut drejt plotësimit të dëshirave vetjake. Dhe dëshirat vetjake i bënd të nënështruara ndaj asaj që në këdjen nga Allah dhe nga i dërguar Allahot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kur një dëshirë bie në desh,
bjen kundërshtim me atë çfarë ka thënë Allahu, apo atë që ka thënë dhe ka bërë i dërguari Allahut Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Një njeri që do Allahu dhe dërguarin e tij, çfarë bën? Bën mas dëshirës vetë, apo bën atë që thotë Allahu dhe i dërguari i tij? Bën atë që thotë Allahu dhe i dërguari i tij. O Jusuf, o Trufat. Nëse një njeri që ka pak dashuri për Allahun dhe dërguarin e tij, që nuk ka fort dashuri për Allahun dhe dërguarin e tij, kur bie ndesh një dëshirë vetjake me atë që pëlqen Allahu apo i dëshirë Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ai person dëshirën e vet, e kundërshton Allahun dhe dërguarin e Zotit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për që njeriu nuk mund bëhet besimtar i mirë nëse nuk jep përparësi atë që do Allahu dhe i dërguari i tij kundrejt dëshirave të veta. Si për shembull dëshiron një haram, dëshiron një pozitë. Mirë bëj haram, ose ajo pozitë nuk mund të arrihet pa kundërshtu Allahu dhe bëj gjunah. Në këtë rast, duhet që me urujt në gjunah, me kundërshtuar dëshirën vetjake, që veten dëshirë ato duhet t'ja nështrojmë shëriat. Qëfar përqen shëriati, e pranojmë dhe e bëjmë. E qëfar kundërshton shëriatin, duhet ruhemi prej saj. Kundërshtojmë dëshirën vetjake atëherë. Kështu kuptohet fjala e profetit që Allahu dhe i dërguari i tij janë më të dashur për të se çdo gjë tjetër. E dyta, nëse e do njëri të për hir të Allahut. Dashuria e tij të çiltë dhe e pastër për hir të Zotit, jo për interes dynjore. Njerëzit që për shembull e duhet tjetër për interes dynjore, kur kanë dashuri për njëri tjetrin, kur kanë përfitim për njëri tjetrin, rrinë. E kalojnë bashkë. Kur prishet qefi, kur ftohen me një tjetër, largohen. Nëse duam që të vrejmë një shenjë të dashurisë për hirë të Allahut, duhet të shohim domethënë se si njeriu e pret mikun që do për hirë të Allahut. Në qoftë se e pret njësoj, sikur ka afrimitet me të, edhe kur lidhjet i ka, domethënë, disi ftohura me të, atëherë kjo dashuri është për hir të Allahut. E në qoftë se kur ka shumë afrimet me të, shumë lidhje me të, e pret mirë, e kur ftohet me të, atëherë nuk e pret më mirë, kjo të regon që dashuria nuk është për hir të Zotit. Shumica e lidhjeve të njerëzve nuk e për hir të Allahut, mund duhet edhe muslimonët. Edhe muslimon që shënë që njëri tjetërin. Kryesë që i shto lidi nuk i kanë për hirë të Zotit. E prandaj shumë shpejt përfundojnë futje, në prishje, në tohje. Nëse kur dashuria është për hirë të Allahut, vazhdojnë. Ndoshta mund të prishe, dhe dy njerë që kanë dashur një tjetër për hirë të Allahut, pas prishen për shkak gjunahe që mund të kenë bëhë të dy, ose gjunahe që bën njëri për tyre. Ndaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith, ma të wadës me fe ju farrëk bëjnëhuma, illa zëndun ahbethahu ahaduhuma. Nëse dy njërës e kanë dash njëri tjetërin, ata mund t'i ndaj vetë se gjunahin që ka bërë njëri për tyra, ose që ka motë të dy. Dhe e tretë, o thot, njëri ju të urej, këthimin në kufër, ashtu si që do të urej të flake në zjarë. Të urresh kufrin dhe kthimin kufër. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon se njeriu duhet të, domethënë, të urrej edhe ato gjëra të cilat të çojnë kufër, siç janë gjëra. Një njeriu që urren kufrin, urren kthimin kufër, përfundimin kufër, duhet të urrej edhe gjërat që çojnë kufër dhe gjënohen kufër. Duhet të urrej gjënohen dhe të ruhet për gjënohen. Të cilat e qojnë njëriju në kufër, Allahu në ruaj. Kështu pra plasohet imani, me dashuri për Allah dhe dërguar në ti, duke në vindë Allah, të ose në këndëshime të shirët e nefësit, me dashuri për hirtë Allah, të adumë njërë djetën për hirtë Allah, dhe e treta, të urejnë këthime në kufër. Pas këti hadithi, autorin e ka sjell hadithin që transmeton e Hurajra radhiyallahu anhu, që i ka tërguar se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë,
سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Shtat kategori njerëzish Allahu lartuar ka përkeçuar në hijen e arshit të tij në ditën kur ka nuk do të ketë hije tjetër veç hijes së arshit të tij. Kjo është hadithi që përmend 7 kategori njerëzish të cilët do të jenë në hijen e arshit të Allahut të lartuar në ditën e gjykimit. Ditën e gjykimit dielli ka më uafruar nga kokat e njerëzve. Do të jetë 1 milje larg kokave të tyre, domethënë 1 milje 1 kilometër diçka. Dhe njerëzit do djersisin shumë. Ai shumë do djersisin njerëzit, sa që djersa do të shkojë 80 para krah në tokë. Ka njerëz që do të shkojë djersa njerëzve, më thënë. Djersisin njerëz ai shumë, sa që djersa e tyre do të thellë 70 para krah në tokë. Ka njerëz që do të arrijë djersa deri tek kyçet e këmbëve, ka që do të arrijë deri tek gjumët, ka që do të arrijë deri në mes, ka do të arrijë deri tek goja dhe ka që do të arrijë deri tek veshët. Por sa njerëz nuk do ta kenë këtë mundim, o Umer. Nuk do të vuaj. Ata do të jenë në hijen e arshit të Allahut të lartuar. E kush janë ata? Profeti në këtë hadith ka përmendur 7 kategori, por në hadithe të tjera përmendet edhe shumë të tjera të mira, të cilat e çojnë njeriu në hijen e arshit të Allahut ku ka freski në gjykimit, në ditën e mundimit, vështërsisë dhe vujtjes së madhe, për rrezeve të forta dhe nxehtësisë së madhe të diellit. Kategoria e parë që përmendet në hadith është Imamun Adil, prisi i drejtë. Drejtësia në gjykim dhe në qeverisje e shkëton njeriu dhe bën që tjetë njeriu në hijen e arshit të Allahut në ato ditë gjykimit. Po të pak janë ata që marrin drejtësi. Çdo njeri që ka pas një detyrë drejtuese ditën e gjykimit do të vinë me duar të prangosura në qafë. O Abdulrahman, hajde ulu. Ulu këtu. Do të vinë ditën e gjykimit me duart e lidhura në qafë. Dhe ka më është pas të shfutuar pasaj ditën e gjykimit drejtësia ose do të shkatroj pa drejtësia. Në një hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: inne min ijlalillahi azza wa jalla ikramu dhe shejbet il muslim wa hamil il Qur'an il ghejri il ghali fihi wa lëgjafi anhu wa dhissul au dhissul tani il muqtër. E thëm prej madhrimit Allah të lartuar është të respektosh muslimanin e sinjur, e dyta të respektosh bartësin e Kur'anit, që asë nuk e të promë dhe asë nuk lëpë asë dore së batimin e Kuranit, dhe gjithashtu të respektosh dhe sunduosin e drejt. Drejtuosin e drejt. Profetis sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka thënë një hadith tjetër: ehlul jannati thalatha, ka thënë banorët e xhennetit janë tre. Tre lloje njerëzit do shkojnë në xhenet, thotë profeti. Një, thot dhu sultanin muqsitin muafak, thot prisi i drejt, drejtuesi i drejt, nuk më pa drejtësi, është i suksesëm dhe i drejt. I dyti thot dhu afifun mutaafifun dhu ilin, dhe njëri i ndershëm, edhe pse është i vartë dhe ka familjarë të përshkyrë të mbajtë, është i ndershëm, nuk lyft, nuk kërkon, pastri dorën të tjerëve, do fiton harëm. Edhe së është i varfë dhe ka familje për të mbajtur. Shumën dhe i tre të fejtë tu, por një nuk po fiton, nuk po fitohet tani. Në mjaftë sa dhe profetës së rëdohën e sëmë ka paralemruar për dëlim të matë prisit e pa drejtë. Në një hadhje të cime që shëndonë muslimë në sajnë më tjë profetës së rëdohën e sëmë ka thënë: inna al-muqsitina ala manabira min nurin an yamini ar-rahman wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, njerëzit e drejt do të jenë në vendet e ngritura drite në ditën e gjykimit në të djathtën e mëshiruesit.
Një drejtje në të cilës majnë drejtësi, dhe të dyja duart Allahot janë të djata. E kush janë njërës dhe drejtë, në profeti, janë të cilës majnë drejtësi, në gjykim, qeverisje, në familje dhe gjithë shka që e kanë nën administrim, apo që e kanë në varësi. Atëja kategoria e parë që përmendet në hadithin e Ebu Hurajres është prisi i drejtë. Kategoria e dytë thotë wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Dhe një i ri që rritet duke i bëj ibadet Allahut, harrik Yusuf. Një i ri që rritet duke i bëj ibadet Allahut të lartësuar. Që në rini është ruajtur nga gjunat, ka kryer detyrat dhe ka duhur kështu derisa gjen vdekja. Edhe ky ka me qenë në hijen e arshit të Allahut të lartësuar. Dhe i treti, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Dhe një burr që zemra e ka të lidhur me xhamin, ka dashuri për xhamin dhe pret momentin kur shkojnë në xhami. I katërti, kategori 4, wa rajulan tahabba fillah, ijtema alayhi wa tafarraqa alayhi. Dhe dy burra që duan njëri tjetrin për hir të Allahut, i bashkohen, bashkon dashuria për hir të Allahut dhe i ndan po dashuria për hir të Allahut të lartësuar. Qysh i ndan dashuria për hir të Allahut? Pra, domthon dy burra që duan njëri tjetrin për hir të Allahut dhe vazhdojnë ta duan njëri tjetrin për hir të Allahut derisa ndahen i ndan për shembull shpërngulja, se shpërngulin me shpia ose i ndekja. Pastaj thot wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Kategoria 5, dhe një burr që ftohet për marrëdhënie të paligjshme për imoralitet nga një femër me pozitë dhe e bukur, por thotë unë kam frikë Allahun. Njeriu i ndershëm, njeriu që ruan nderin, ruan veten nga harami, qoftë dhe në rastin kur joshet për imoralitet nga një femër me pozitë dhe i femër e bukur, nga frika për Allahut të lë imoralitetin me fjalë, në një rast të tillë kaq të rëndë dhe kaq të rrezikshëm, me joshje kaq të fortë, ky njeri është do të jetë në hir është Allahu të rrezikuar ditën e gjykimit. Dhe i gjashtë thotë wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Dhe njëri që jep sadakan aq fshehur, sa që të mos e di e majta se çfarë jep e djatha. Ali ibn al-Husein, e që një nga stërnipat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e jep të sadakan natën, u ndan të sadakan në mosh ndihmë të varfërve gjatë natës. Dhe kur gdhieshin mjet të varfërit, gjinin ndihmë në ushqimet për shembull, ke porta e shpisë dhe nuk e dinin se kush u kishte çuq. Kalojnë që ditët, javët, muajt, apo në qoftë dhe vitet, edhe nuk e kishin marrë vesh se kush ku ajim të kishin dihë. Në ditën që vdishë Ali ibn al-Husein, natën që vdishë, nuk u qoj mo kush ndihën, ke shpia, pshehur ajo. Edhe e kuptuan se ai që po kishin ndihën, kishin qenë Ali ibn al-Husein, mëshirë Allah që ofë mitë. Pra të mos ja përmenësh tjetërën të mire që i ke bo. Ta bësh pshehur azi, po se marrë vesh kush. Se këshon më mirë. Dhe kjo është më esi, do më thëmë, kjo të ndihmon të jesh më i sinqerë. Dhe e fundit thot, wa rajulun dhekar Allahe khalien, fe fa dhas ajna. Dhe një burë që e përmendë Allahu subhanahu wa ta'ala, në vetmi dhe i lëtojnë sytë. Sytë shfarë, i derdhin lëtë. Nga frika për Allah, nga dashuria për Zotin, ndodhet në vetmi, në Allahun, i kujtohet frika për Zotin, qëndrimi për Allah të rëshodin e gjikimit, dhe i lotoj sytë, të hadith e shënon Bukhariu, në Bukhariu dhe muslimi në dy sahihat të tyra. E rusë Allahut në i bëjt do të dobish me shto që i gjua, këtu dhe të mbili, shala, سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك